Deputeti Flamur Noka dhe ish kandidati bashkë fitojnë në Elbasan Luciano Boçi kanë paraqitur këtë të marrë dosjen e manipulimeve në këtë bashki në zgjedhjet e 14 majit. Kërcënime, shantazhe të pafundme të punojësve, të administratës, të familjarëve të tyre, të çdo njeriu që merrte pension, çdo pensionisti. Kërcënimi ishte deri në ndërprerje pensioni. Kërcënime ndaj qytetarëve që merrin ndihmë ekonomike, të gjitha burimet shtetërore funksionuan si burime kriminale për të terrorizuar dhe kërcënuar qytetarët. Sipas Nokës, moment tjetër që dëshmon masakrën elektorale gjatë ditës së votimit janë dhe operatorët që votonin në emër të qytetarëve. Element tjetër i ditës së votimit, sikur të mos njaftonin gjithë kjo maskaradë e zhvilluar, element tjetër kriminal ishin operatorët, të cilët për çudi ishin të gjithë rilindas ose fëmijë rilindasish të thekur dhe që gjatë gjithë ditës votonin në emër të qytetarëve duke e masakruar procesin e ditës së votimit. Nga ana tjetër, Luciano Boçi tha se Partia Socialiste lëvizit të gjithë gurët që kandidati i tyre të fiton të zgjedhjet. Sepse çuditërisht, jo vetëm që në Elbasan përgjatë fushatës ushtuan vendet e punës, por këto vendet pune ushtuan në raport me njerëzit që nuk ishin bindje të majta, ishin ose asnjë anës, ose në traditën e tyre kishin votuar gjithmonë në Partinë Demokratike.